Ruar jetë në moshën 75 vjeçare, aktori i mirënjohur Mirush Kabashi, ai është aktori rreth 100 roleve në teatr dhe në filma. Lajmi është bërë i ditur nga familjarët e tij, të cilët nëpërmjet një njoftimi bën me dije se Kabashi mbylli syt mes natën e sotme. Të nderuar miq, kolegë dhe dashamirës, me pikëllim të thellë ju njoftojmë se Mirush Kabashi ndroi jetë të martën në datë 5 dhjetor pas mesnatë. Për sa i përket detajeve të ditës, orës së varrimit dhe omazheve, do t'ju komunikojmë në orët në vijim. Me respekt, familja Kabashi, thuhet në njoftim. Mirush Kabashi ka qenë edhe prezantuesi i aktiviteteve të shumta artistike. Gjithashtu Kabashi është cilësuar si një nga interpretuesit më të mëdhenj të poezisë në Shqipëri. Ai ka dhënë një kontribut të madh në filmografinë shqiptare, e ndërsa një pjesë të jetës së tij ja ka kushtuar edhe teatrit me rolet e tij të larmishme, ku ndërto, më i veçanti, ka mbetur ai i Sokratit tek apologjia e fundit e Sokratit. Roli i Sokratit është ndoshta kulmi i tij artistik. Mirush Kabashi lindi më 17 prill të 1928-ës në Shkodër dhe shtritur në Durrës. Origjina e tij është nga Gjakova. Pasioni për aktrimin u shfaqën në fëmirit e kartisti, interpretimi dhe ngjyrimi emocional i roleve e veçojnë Mirush Kabashin. Personazhet e mishëruara nga Kabashi bie në sy për originalitet dhe për elegancë. Ai ka spikatur në rolet satirike dhe komike. Mirush Kabashi është nderuar me disa çmime. Më 1997, në edicionin e 9 të festivalit eksperimental të teatrit organizuar në Kairo të Egjiptit, Mirush Kabashi është vlerësuar me Sfinksin e Arë si interpretuesi më i suksesshëm mes 1000 aktorëve pjesëmarrës nga 46 vende të botës. Mirush Kabashi, i cili në fund të vitit 2014 u nderua me titullin e lartë nderi i kombit, më parë kishte titullin artisti merituar dhe mjeshtër i madh i punës.